Selam aleikum shikues të nderuar, mirë se takohemi së bashku në këtë edicion të drejtë për drejtë emisionit për të sërimës. Me ne është Hoxha Kremaudi, me cilin do të bisedojmë si zakonisht rreth disa thënieve të cilat i kemi përzgjedhur, të cilat ai ka publikuar në rrjetin social në Twitter. Ndërkohë pyetja për ju për sot do të jetë se kush është njeri i mençur. Do të presim mesazhet tuaja në pjesën e dytë të emisionit, por edhe mund të na telefononi. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se takojmë vërë. Si kaluat këtë javë, pasi edhe u këthuj i ftohti, kanë ndryshuar, po thuj se gjithë shka? Realisht, janë punë të Allahot fuqiplot këto, që realisht a e menagjon dunjan ashtu si ka dëshirë vetë, dhe është urtësia e ti. Neve që jemi krijesa, jemi rabër të Allahot fuqiplot, nuk në mbetë tjetër vetëm se të përshtatemi. Kështu që nëse dikush e ka paketuar garderobën e timrit, veç është detyruar që disa prej asaj të çpaketoj, besoj që të gjithëve na ka ndodhur një gjë e tillë. Për ndryshe, besoj se është mirë ta kemi parasysh që çdo gjë që na ndodh, edhe vapa e madhe, edhe acari i madh, edhe kështu me radhë, është në favorin ton nëse dim të përballemi me të ashtu si duhet, dim të menaxhojmë situatat për t'i kthyer në favorin ton. Nga njerë janë sprovat e dunjas janë të pakantshme gjithsesi, mirë po është shumë më rëndësi, do më thonë që të dim të përballemi me to si duhet, mënyrë që të shëndrojmë në favor. Ishte interesante këtë ditë të shohësh borën duke rënë mbi gjelbrim, mbi lule, për jetim interesant. Po, kjo është dëshmia. Dimër në pranë verë. Po, dëshmia fuqisë, Allah të fuqi plotë. Do në thotë, a e lëshon borën kur të dojë, edhe për këtë arsye nuk ka, po mendoj, nuk ka absolutisht asë hapsirën më të vogël njeriu që të shprej, që të shprej revoltë ndaj kësaj pune, sa do që nga njerë mund të mos në pëlqej. Ndo shta dikush ka po planet që këtë pranë verë me e shfridzu për piknik ose për pushimet ndryshme, por ja që zgjedhja Allahot është të gjithë realizueshme. Normalisht. Një thënie profetike keni shkruar kohë më parë, njihe Allahu në mirëqenje do të të njohë kur je në vështirësi. Pse në mirëqenje, Hoxha? Thua njerëzit nuk e kujtojnë Allahun kur janë mirë? Është pjesë e një hadithi, madhështor, ku i dërguari sallallahu alaihi wasallam i drejtohet sahabijut Ibn Abbasit radhiyallahu anhuma. Hadithi fillon ihfazillahi yahfazuk, ruaj Allahun të ruan ai ty, ruaj Allahun do ta xhesh aty ku ke dëshirë e kështu me radhë. Edhe në një prej versioneve dhe transmetimeve të këtij hadithi ka ardhur kjo shtojc ta'arraf ila Allahi fir raha'i ya'rifuka fi shiddah, njihe Allahun kur je në mirçenje do të njohë kur je në vështirësi. Realisht ai që është besimtari i devotshëm dhe i përkushtuar, ai që është i sinqert, nuk për të si mirçenia si vështirësia duhet me qenë prafërsisht të barabarta në raportin edhe marrëdhënien që e ka me krijuesin e vet. Do thotë duhet të jetë i lidhur me Allahun në të gjitha në të gjitha situatat. Mirë po ja që kur kemi zbehje në devotshmëri dhe në përkushtim, kur kemi ndoshta ngjeci edhe në sinqeritet. Nga njerë njeriu mund të bëhet, mund të haroj qoftë edhe pjesërisht Allahun fuqi plot, derisa është mirë, derisa është shëndosh, derisa është rehat, e kështu me radhë. Dhe në vështirësi, pastaj të gjithë e njohin Allahun, madje edhe ata që nuk e njohin fare në mirëqenje. Ka sjellur Allahu fuqi plot në Kur'anin famadh shembuj të i dhujtarëve, të atyre që nuk e njohin autoritetin suprem të Allahut fuqiplot, por ati i përshkruajnë të barabart i dhujt e kështu me radhë, Allahut tregon se edhe ata kur janë në ndonjë vështirësi të skajshme, i drejtojnë vetëm Allahut, askujt tjetër krahas ti, që të në thotë se këtu... Pra, reziku që janë ka në mirëqenje, për të haruar Zotin. Mirëqenje mund të haron Zotin, a në vështirësi shfaqet më tepër, potencohet në vështirësi se cilë njeri vetë disohet për nevojën e ti për Allahun dhe vetëm për Allahun. Në situatat këtila, nëse aje ka haruar Allahun në mirëqenje, vështirësia ndoshta nuk do tjetë e garantuar se Allah do t'i përgjigjet. Por e kundërta,
Nëse njeriu e ka njohur Allahun në mirëqenje, atëherë është e garantuar se Allahu do t'i përgjigjet edhe në mirëqenje, edhe në vështirësi. Dhe kjo është urtësia e kësaj thënie të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Pra ti mbështetemi Allahut. Ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shiddah. Korrekcia kërkon pra që ne Allahun ta njohim gjithë. E kur jemi në vështirësi, Allahu sigurisht që do të gjendet aty ku e kërkojmë ne ose ku kemi nevojë ne. Këtu është një shembull përmendet në historitë e hershme të pejgamberëve, po, që mendoj se lidhet me këtë temë dhe është interesant. E përmend Ibn Kathiri, Allahu mëshiroft, te historia e profetëve, rrëfimin për Yunusin alayhis salam. Yunusi ishte njëri prej pejgamberëve të Allahut fuqiplot, të cilin Allahu për një arsye e vendosin në fund të detit në barkun e peshkut. Edhe nga atje ai e madhronte Allahun fuqiplot me fjalët që Kurani i ka bërë të pavdekshme. Në surën El-Enbiya Allahu i madhruar thotë fenada fi dhulumati illa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ai thriste nga errësirat, nga thellësia e detit se nuk ka të adhuruar përveç teje o Zoti im, i zhveshur nga tmetat jetë, ndërsa unë i kam bërë zullum vetes time. Dhe ky zon ngritej deri në qiell, Android banorët e qiellit e dëgjonin zonin edhe e njihnin. Por shfasnin një habi edhe një çudi, thonin o Zot, po e ndëgjojmë një Zot cilin po e njohim, po po na vjen prej një vendi të çuditshëm. Po na vjen prej fundit të detit, thot Allahu u përgjigjet atyre, thot ai është robi im Yunusit, cilin e kam mbyllur në fund të detit. E me laçet thon o Zot, a është ai Yunusi? Veprat e mira të cilit ngriheshin në qiell çdo mëngjes edhe çdo pasdite, thot po mu ai është. Do thon ka qenë një orë te banorët e qiellit Yunusi me vepra të mira edhe kur ka qenë në rahat, edhe kur ka qenë në mirëqenje, dhe kjo i ka bënë laçet në vështirësi ka kërkuar ndihmë. Po, jo, po kjo i ka bënë laçet që të angazhohen për të ndërmjetësuar tek Allahu, o Zot liroje, o Zot shpëtoje, për shkak se ka qenë i njohur në mirëqenje. Dhe kjo është vetëm një shembull, për ndryshe e tan jeta njerëzore mund të shndrohet në shembull të tillë nëse respektohet ky parë. Kalim tek një thënie tjetër, të kultivosh shpresën në një stuhi dhimbjesh e vuajtjesh, megjithatë është mençuri. Hoxh, populli ynë gjithmonë thotë se shpresa vdes e fundit, madje ju hoxhallarët e thoni që shpresa nuk vdes fare tek besimtari. Por ja që statistikat e fundit thonë që populli ynë Kosova nuk gjendet as afër popujve optimist në botë. Një kundërthënje këtu, si e komentoni këtë? Nuk pas këm dëgju për një statistikë të këtil. Kosova nuk është asë në 15 shtetet më optimiste në botë. Për një menda? Pa. Shumë interesant, edhe pse unë akoma mendoj që ne jemi popull optimist. Po ndoshta bëjmë pjesë në atë pjesën e optimizmit që e përdorin si në batutë thonë, në të kaluarën thonim, hajtë se do të bëhet mirë, dhe kjo është optimizmi, e tash po themi, ka qenë mirë, e dikush kam beti hotum, thot, a bon me ditë kur ka qenë mirë, se unë edhe ose kam qenë në gjumë, ose s'kam qenë këtu pare. Shpresën nuk do të me elon me vdek, është shumë vërtet. Dhe Allah i madhëruar, na e paracet një betej, ta quajmë, në mes forcave të erta, edhe forcave pozitive, ku i kemi thirrjet e Allahut fuqiplot për të mos e humbë shpresën, e që ne si besimtarë duhet t'i respektojmë, pavarësisht rrethanave në të cilat jetojmë, ose pavarësisht t'i lojmë rrethanat, pavarësisht asaj që ka kemi vepru, se nga njeriu dhe në situatat këtila ka nevoj për shpresë në mëshirën e Allahut fuqiplot. Edhe përballë kësaj qëndron shejtani i cili të arritunën e vetë matë madhen, ose projektin e vetë matë madhen e ka qysh me mujtë me e zhgënjy njerion e besimtarin, edhe mos më lën me shpresën në mëshirën e Allahut fuqiplot, se fundja ky është dallimin mes neve dhe atij. Nga se ai është i përzon përgjithmonë nga mëshira e Allahut fuqiplot, edhe ai nuk ka arsye të shpresojë në mëshirën e Allahut, ndërsa ne si njerëz çka do të bëjmë? Po mendoj jo natë kuptimin që më e bë parim tjetës këtë. Mirë, po nëse i takon të kaluarës, atëherë çka do të kemi bë? Nuk kemi arsye me humb shpresën në mëshirën e Allahut fuqiplot. E derisa shpresojmë në mëshirën e Allahut që realisht është gjëja më e madhe, atëherë nuk kemi pse të mos shpresojmë edhe në gjëra të tjera që prapë ndodhin me mëshirën edhe me përkrahin e Allahut. Përmendet të kaluarën, derisa thoni unë prapë mendoj se jemi më optimist. Por sidomos në këto raste shumë njerëz thonë çfarë kam vepruar unë, si të më fal Zoti? Pra nuk ka optimizëm këtu. Trall janë të ktillat. Edhe këtu është sprova jonë, bujarë, sprova ime edhe jotja edhe njerëzve që
që në një farë mënyrë këtë temë e kemi të njohur edhe e kemi të gdhendur në zemrat tona, që këtyre njerëzve të themi, megjithatë nuk ka arsye, nuk ka arsye që ti humbësh shpresat. Nga se, sikur se ka thonë Allahu i madhëruar, nuk ka mundësi njeriu të bëjë mëkat më të madh se sa është mëshira e tij, ose falja e tij. Nuk ka mundësi njeriu të bëjë ndonjë mëkat cilin Allahu s'ka mundësi me e falë. Gjithsesi, varet prej neve, a do të na falë Zoti apo jo, varet nga dëshira jonë, nga gatishmëria jonë për të kërku falje, për ta meritu faljen. Mirë po, nuk ka vepër cilën e kemi bë, ose cilën mund ta ketë bë, kushdo qoftë prej njerëzve, e që realisht nuk e falë Zoti, po të regum ne dëshira dhe gatishmëri që Allahu të na falë. Kështu që, njeriu ndodhet në situata të vështira, shpesh, jo rrallë, nga njerë ato e përplasin herëndej, nga njerë besas provat edhe shumë fishohen, shtresohen. Çka është rëndësishme këtu? Në këtë rast, ku është ajo dera e shpresës? Është shumë logjike është buja. A duhet menduar se ka dikush që ka dhimbje më të madhe, unë jam më mirë? Ajo është për ngushëllim, po. Është me kjo ajo mençuria? Jo, është interesant këtu në thanje? Është interesant që njeriu ta ngushëlloj veten e tij edhe në këtë formë, thotë ka edhe më keq se unë që jam. Mirë po njëkohësisht duhet kujtu disa gjana cilat Allah i madhruar në i ka prezentu në përmjet shpalljes edhe në ka të regu se ato në një farmënyrë janë ligje. Do thënë ato mbisundojnë jeta e kësaj bote funksionon si mbas atyne regulave e prej tyne është se jeta e kësaj bote me gjithate nuk është stabile, nuk qëndron gjithmonë në të njëtë në gjendje dhe nëse eventualisht tani është natë pritet që të zbarë dita. Nëse është dimër, pritet që të dalë vera, nëse është ngushtësi edhe vështirësi, pritet që të vijë mirëqenia e kështu me radhë. Nërsa Allah i madhruar, edhe shumë ma shumë se kaq, na ka dhonë shpresa në përmjet shpalljes, na mjaftojnë dy ajetet e surës Inshirah, ku Allah i madhruar thotë, fe inne me ala osri jusran, inne me ala osri jusra, me vështirësin, në trajtën e shquar, vije një lehtësim, dhe me vështirësin vije një lehtësim, ky ajet duket se përsëritet dy herë, por në një mënyrë shumë interesante, dikush prej dietarëve e ka trajtu edhe ka thonë, prej dy ajeteve e kuptojmë se derisa vështirësia përmendet në trajtën e shquar në të dy vendet, atër flitet për të njëjtën gjë, për një vështirësi. Por derisa lehtësimi përmendet në trajtën e pashquar, atër flitet për dy lehtësime, edhe kanë arë një përfundim interesant, përfundim logik, kanë thonë një vështirësi nuk mund t'i rëzoj dy lehtësime. Kësisoj një duhet ta përthekojmë, ta kuptojmë, ta perceptojmë mëshirën e Allahut fuqiplot dhe po e njohëm Zotin, edhe po e kuptuam qoftë edhe pjesërisht fuqin e ti. Po arritëm ajo mençuria në këtë po arritëm ta përjetojmë mëshirën e ti, atëherë nuk ka hapësirë për t'u zhgënjur e as për t'u humbur shpresën. Do thonë, derisa e kemi një Zot të plot fuqishëm i cili bën çfarë të doj, edhe derisa ky Zot është i gjithëmshirshëm, si ta humbim shpresën? Kush është njeriu i mençur për ty, Hoxh? I tilli që arrin. Njeriu i mençur për mua është ai i cili din me shpresu edhe atëherë kur ndoshta matematika nuk ia çet. Do thonë, njeriu i cili gjen forcën edhe gatishmërinë të bëhet optimist, edhe kur nuk e çet matematika, për mendimin tim është i mençur. I mençur shtesë. Është i këtili i cili përveç që gjenë forcen edhe mundësin që vërtet vetë tjetë optimist, përhap optimizëm të këtë tjerët, edhe bëhet në një farë mënyre, burim frymëzimi për tjerët, se ja filoni si është optimist, pra, në këtë rast është i tillë njeri i mençur, sepse njerëz të mençur mendojnë për vlera, mendojnë për shumë aspekte pozitive. Puno shumë, por në qetësi. Le të jetë suksesi yt zhurma e aktivitetit tënd. Çfarë bën njeriu i suksesshëm? Çfarë zhurmë bën suksesi i tij? Qetësia dhe zhurma janë dy gjëra që qëndrojnë përballë njëra tjetrës. Ai i cili punon me përkushtim, korrektësi dhe sinqeritet, në shumicën e rasteve ka dëshirë edhe është i prirur që të mos bëj zhurmë, ose edhe të mos qoj pluhur, si këse thuet të këne. Njëri ju i mirë, pra, i bën gjonat e mira pa pasoja ansore. Zhurma është
pasoj, është gjaj pakantshme, pluri është pasoj, gjaj pakantshme. Po vishë në thënje, duket zhurma përshkruet e mirë, zhurma e aktivitetit. Zhurma, ndoshta kom bërë një gabim që nuk e kom futë në thojza, ndërsa këtu kisha me e përdoj një shprejhë tjetë, dhe tjetë suksesu jëtë gjëma e aktivitetit tante. Gjëma, akoma ma e madhe se zhurma, por në një farë mënyre, mos bë zhurëm të punu, po leje që kur të ndodhë suksesi, atër njerëzit të marrin vesh vetë vetiju se për një mend pas ke punu, se asë një sukses nuk vije vetë vetiju. Për me arritë të një suksesi malë? Pa i bo gjanat të mëdhaja, pa trumpetu, pa e morë tupanin, se shumë njerëz... Për jetë të gjithë janë të njëjtë. Po sigurisht që nuk janë të gjithë njëjtë. Dikush ka më shumë panik, dikush më pak, jo, kur përbalet me një punë. Nga njëherë, njerëzit kanë dëshirë përveç tjera, se kjo është e rëzikshme, se zhurma si zhurma atë kuptimin e ngusht fjallës nuk ka ndonjë rëndësi, por e rëzikshme është reklama, reklamimet, paraqitjet, shtirjet, syefaqësia, kjo është rëziku shumë i madhë me cilin përballet besimtari, për arsye se mu kjo i bën edhe gjanat e mira i shëndron në të këqia. Edhin hadithin e dërguarit sallallahu alejhi wasallam që zjarë i gjehnemit s'pari do të ndizet me tre persona që kur i shef formalisht ata kam bo veprat mira, njëni kam su, tjetëri ka dhon, i treti ka luftu, vepra shumë fisnike, mirë po përshkak se synimi nuk ka qenë si duhet, ato vepra ban sebep që njeri unë me e qunë gjehnem në vend se ta qojnë gjennet. Kështu që njeri unë duhet shumë të ketë kujdes në këtë aspekt, edhe të mos flasë për veprat e veta, të mos flasë për sukseset e veta pa qenë nevoja gjithsesi, të mos flasë për përparësit e veta, për mirësit e veta, për virtytet e veta, një fjalë të mos la lavdroj vetën, por le ta lej që puna edhe suksesit ta lavdroj ate. Dhe është absolutisht e pamohueshme se njerëzit kur janë mundu me i fsheh veprat e veta, thjesht s'kam pas dëshirë që të reklamohen, nuk i kam pas synim që njerëzit t'i njohen, Allahu me gjithat e i ka qitë në shesh sukseset e tyre. Edhe atëherë kur ndoshta ata kanë insistuar që ato të mos dihen. Dikush tjetër vratë. Allahu merret me këtë punë edhe nëse ti je i mirë, edhe je për një mend, ju ke përkushtuar vetëm Allahut, edhe hiç absolutisht nuk të bën përshtypje nëse dikush është duke të pa ose jo. Përveç Allahut është fjala. Atëherë Allahu ty kur të doj, ka me ta mundësuar që edhe njerëzit të tjerë me dasht, e çysh ka me arrit kjo, çysh ka me ndodh kjo? Kjo ka me ndodh kur njerëzit i marrin vesh sukseset tua. Çka mendoni hoj? Çka konsideroni se është e rëndësishme rrugës për të suksesi? Sepse nga njëherë ka edhe gjëra të vogla që ignorohen, por që kanë rëndësi të madhe. Edhe kjo mund të jetë, po janë dy gjëra kryesore çysh na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është motivi i qartë edhe i pastërt. Ku po dojmë me arritë edhe për çka, edhe formula. Qysh? Do thonë me këto dy gjana arrije deri te suksesi. E kalimthi, pastaj pjesë mundet me qenë pjesë e formulës, me qenë edhe ajo që nga njerë disa detaje që duken imtësira, me gjithate me qenë të rëndësinë se vendimtare. Në tonë e dim se nga njerë njeri u mundet me dalë edhe para Allah të fuqiplotë në peshoj edhe veprat me qenë të barabarta një gjo e vogël, me peshu ka veprat e mira dhe ai me përfundu në xhennet. Një thënie që e keni shkruar hoxhë, që më ka habit kur e kam lexuar gjatë përzgjedhjes së thënieve, ka qenë kjo. Pas një përvoje të gjatë jetësore tha: "E kam munduar veten duke u brengosur për probleme të cilat nuk kanë ndodhur kurrë." Një angazhim në drejtim jo të duhur. Pa koment është kjo. Kisha pas shef me ditë kur e ke lexuar seftet, shikon reagimin. A e ke kap kokën apo çysh ke vepruar? Vërtet bllokuese. Njeriu e kupton bojar me kalimin e kohës. E kupton se në shumë raste, ashtu sikur se kanë thënë edhe plesht tan, domethënë frika dhe shqetësimi janë dy gjana të cilat në shumicën e rasteve i kemi bartë batihava. Ska pas nevojë as të friksohemi, as të shqetësohemi. Shumë shpesh neve e kemi penguar vetën tonë me probleme imaginare, që kemi prit të ndodhin, kemi prit në ndodhin, mos po bëhet kështu, mos po ndodh kështu, mos ashtu, a në realitet kur s'ka ndodh. Edhe këto njeriu me hecjen në mosh, edhe me kalimin një përvojë të caktume,
Do e mos ka me arë të kjo përfundim, e ka munduar vetën duke u brengosur për problemet cilat nuk ndodhen kur. Realisht, nuk duhet të them që njeri ju nuk duhet të bëhet edhe pak parashikues. Se duke mirë po jo... Ajë që e ka thënë këtë thënje, po imaginojmë kështu, pas ka thënë pas një përvoje, jo në fund të jetës, sepse pas ka marë mësim dhe ka fillu të ndryshoj pas taj. Neve kur nuk e dim... kur nuk e dim se kur është fundi i jetës, kështu që për çka kemi thonë, për çka ka thonë filoni në fund të jetës, e transmeton dikush që e ka ndi para se me dhonë shpirt. Amo me thonë, une po thëmë në fund të jetës, unë nuk e di kur e kam fundin e jetës. Po, sigurisht pas një përvoje të gjatë jetësore, dhe në thotë të arrije deri të kjo. Është mirë, se njeri ju jeton mes problemeve reale dhe problemeve imaginare. Ato problemet reale jenë problemet cilat ka ndodhë dhe me to duhet të miremi nëse është e nevojshme. Se ka nga njerë disa probleme ndodhin, po ne nuk mund të miremi me to. Me to duhet vetë pajtohemi. Për shembull, e përmendëm në fillim të misionit ftoftin e këtyne ditve. Ski çka i bën, veç duhet me u përshtat, me u vesh pak matrasha dhe me prit çka po ndodh. Po, është e rëndësishme hoqë që të dim se për çfarë të angazhohemi atëherë, nëse jo për diçka që s'ka ndodhur kur ose s'ka për të ndodhur, por për çfarë të angazhohemi. Por do të shkëputemi për pak çaste, ndërkohë shikues të nderuar, kthehemi për të marrë këtë përgjigje nga hoqja. Vazhdojmë tutje, ishim duke folur me Hoxhën Ikrem Avdiu, lidhur me atë se çfarë në realitet duhet ta ketë parasysh njeriu për t'u angazhuar në këtë botë në mënyrë që të mos vijë deri në shprehje deri tek kjo thënie, sikurse prapë e lexojmë edhe një herë pas një përvoje të gjatë jetësore, tha e kam munduar veten duke u brengosur për probleme të cilat nuk kanë ndodhur kur. Çfarë duhet bëjmë për të mos ardhur në këtë gjendje, Hoxh? Të mirëmi problemet të cilat janë reale, jo me ato të cilat janë imagjinare. Pra po them, njeriu duhet të ketë plane, duhet të ketë masa mbrojtëse, edhe për gjëra të cilat kur ndoshta nuk kanë më ndodhë. Për shembull, ne për ditë shërbehemi me sisteme kundërzjarit, sisteme mbrojtje, sisteme kështu me radhë, makinat tona kur i blejmë zgjedhin që kanë ato faste ajrit, airbagat. Edhe unë gjithmonë kur më thot dikush ka airbaga, thëm inshallah kur së më vynë. Ama me gjitha te preferoj me i pas në makinën time për shkak të sigurisë. Po që njeri ju të bërë pengi aty në gjona e cilat janë imaginare dhe nuk kanë ndodhë. Të mirët me një mas të caktuar me ato, ndërsa pjesën... Pra ti ketë parasysh, por jo... Pjesën dërmuese së të preokupimet të vetë, edhe të frikës vetë, edhe të planeve të vetë, ata bëj të akushtoj problemeve cilat janë reale, cilat kanë ndodhë. Ose pritën realisht të ndodhin. Po. Dhe tani do të kalojmë tek pyetjet, në fakt tek thënjet e shikuesve. I mençur thotë është ai njeri që fuqia e tij mendore ja kalon 10 fuqive fizike. Po, s'ka dyshim, kjo është një rezultat shumë i natyrshëm edhe logjik. Njeriu Zotin Allahu i madhruar e ka dallu me mendje. A di sa krijesat janë shumë më të fuqishme se njeriu, megjithatë janë shërbim të njerëzit. Do të them të prej kafshëve, nëse i marrim baktit, lopët, kuajt e kështu me radh, janë shërbim të njerëzit, ndërsa forcën dhe fuqinë kanë shumë më të madhe. Ku është përparësia e njerëzit? Te mendja e tij. Një tjetër thënie mençurie është atëherë kur njeriu e kupton arsyen e ardhjes në këtë botë dhe përgatitet për botën tjetër, duke mos i lën mangu asgjë të parës. Kjo është mrekullueshme. Kjo është po mendoj kulmore. E lexojmë një tjetër thënie, nuk është i mençur ai që di çdo gjë, por i mençur është ai që di se çfarë u sjell e sjell dobi atij. Allahu fuqi plot, kështu që njeriu nuk ka mundësi që të bëhet në asnjë mënyrë i ktill, kështu që pajtohem, ai i cili pretendon se di çdo gjë, nuk është i mençur as i ditur, ndërsa ai i cili arrin ta identifikojë atë që i sjell dobi është i mençur, pajtohem edhe me këtë gjithsesi. Shumë tani më duket se kemi telefonat. Unoni. Ka ikur telefonata, lexojmë një mesazh. Njeriu i mençur është ai që ja din hallin vetes.
Fleshtë në të kaluarën, kanë thonë sharti i pari të tërçnis është mja ditë halin vetës. Dhe më thotë, me ditë kush je, qka të vynë, qka të duhet, qka të pengon, qka të dëmëtonë, s'ka dyshim që është menquri. Lexojmë një tjetër mesaj, është pyetje, dhe isha të pyetë hoxhën regullisht i fali namazet dhe duhan regullisht, e fali bëj dhikër mëngjesë mbrëmje, namaz na file, fali bëj traditën dhikër, pse më duket pak? Më duket se edhe sot njave kemi trajtu këtë pyetje. Atëherë është përsëritur si duket. Nëse e ka ridërgu prapë, atëherë themi, mirë është me të duk pak atë gjonat cilat i ban për jetë Allahot. Se qka do që të bëjsh, nuk është se ke bo shumë për Zotin. Qartë, lexojmë një tjetër pyetje. Është pa qartë, lexojmë një mesazh të ardhur në numrin e telefonit. Një jafërm po thotë se e ka pa ëndër Muhamedin a.s. apo më duket kemi telefonat. Urnoni? Allo? Po? Allo? Urna? Do shta, selam aleikum. Aleikum selam. Urna? A ki pyetje? Do shta mi abofitje një hudës. Po? Urna? Do dhe me thunë, jo lakumit, dhumit. Mirë, përsërit edhe njëherë pyetjen. Eku telefonata. Duket edhe këtë punën e ëndrës e kemi trajtu më herët, por diçka janë përsëritur pyetjet. Çdo herë që po du me uqu për sabah, shumë rënd po më vjen, sikur diçka më të hek, një këshill. Po, nuk është edhe e lehtë me uqu për sabah, gjithsesi. Kështu që kjo i ndodhë gjithë njënit mirë, po sa ma tërheqë se tjetë ajo për çka donë me uqu, sa ma e qartë të këti, atëherë bëhet ma e letë edhe zgjime edhe ngritja për ta falë namazin e sabahut. Pyetje tjetër, thëtë jam 28 vjeqarë që të dvite i fali 5 kotë namazit, agjeroj i fali namaz natë, kaloj kohë në gjami. Mirë po kur vetmohe më vijet të qaj dhe më duket si kur zemra donë me dalë jashtë. Cilë është këshila juaj? Nëse është për jetimi dhe vëtë shmërisë edhe i knaqësisë, atëherë nuk shëndo një gjotë keqe, nëse ka diçka tjetër, tash, po mendoj, te edin ma mirë se shka e duke ndje. Nëse është ndje një pozitive, falenderoj Allah, nëse është ndryshe, lutë Allah me të alargu. Tjetër pyetje, thotë, qka mund në thoni rrëth mëshirës e mëshiruesit, që të nështohat imani? Po, nuk ka gjomat madhe se mëshira Allah të foqi plot. Allah i madhruar edhe kur fletë në njërë kërcnuese në Kur'an, thot, adhabi usibu bihimen e shau wa rahmeti wa siat kulle shej. Unë kur e ndëshkoj dikend, e ndëshkoj vetëm atë që dua, dhe më thonë një diçka që ndodhë në mënyrë të kufizuar, wa rahmeti wa siat kulle shej, me gjitha të mëshira ime përfshin qdo gjahë. Derisa Allahu i madhruar ka të shumë në Kur'an e ka prezantuar vetën e vetë si Rahman, Rahim, këtëbe ala nefsihi rrahme, ja ka bo vetës obligim mëshiran. Para mendo nuk është gjojë vogël kjo, ta kemi ne parasysh. Allahu ka që i madhë, ka që gjithë pushtetëshëm, edhe të na prezantohet neve, të na tregoj neve për vetën e vetë, se vetës ja ka bo obligim mëshiran. Askun në Kur'an nuk shkruan se Allah ja ka bo vetës obligim në dëshkimin e njerëzve, ose shkatrimin e tyre, ose kështu me radhë. Dheri sa për mëshiran, po, mendoj se kur i lexojmë këto citate, do të duhet të na mjaftonin që të motivohemi për të shpresu në atë mëshirë. Qartë, kemi telefonata një, alo? Urnani. Salam aleikum. Aleikum salam. A kemi pyetje? Përshëndet ty edhe hoxhën. Faleminderit. Po, kena një pyetje për hoxhën, një ditë me kështiqa do të bisedu për ditë gjumoje që desmiri e që hinë dhe. A është ditë me e veçanë, pak a është ditë një. E qartë. Se desmi për thëmë dhe la gjumë e gjumë, dhe të hinë ditë gjumoje dhe. A e fa jo njëtë, është anë këqëm peshë. E qartë. Zëtri, kemi një pyetje për ty. Kush është njeri mençor për ty? Apo si duket e ka përfunduar me kaq. Faleminderit, vdekja në ditën e gjumas.
Po, vdekja në ditën e xhumar nuk është të vlerë në vetvete, mirë po për njeriu në mirë është vlerë shtesë. Do thonë shpresa është që kur vdes njeriu i mirë, më po me vdekjen ditë xhumaje, shpresa është që është mirë. Ama jo për secilin njerëz gjithsesi. Qartë, shojmë, a kemi tani telefonat? Selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje për hoxhën e bashkëluftarën Adem Jasharit. Faleminderit. Po ta dy pyetje për hoxhën. Para pyetjes, para pyetjeve tuaja ne kemi pyetje. Kush është njeriu i mençur për ty? Ai që lexon. Ai që lexon. Po. Shkurt. Cilat janë pyetjet tua? Pyetjet e mia janë nashti pak fshatore dhe deshta pak këshilluar në hoxhën. A është haram nëse mon lepra, me qenë se është krijesë e Zotit, ku më dëgjuk që po përën që është haram apo diqka. Beshta veç me pas, veç me ditë prej hodgjën se qka në thëtë Kurani për mbaqën e kohëve, lepra, plumat, qenit e tjerë. Po, kyqe tjetër? Edhe kyqe e dytë, a është haram nëse hyna në gjamë, në kishë, më falë. A është haram nëse hyna vetëm me shiku kishën se qyshë është, qka bojnë ata, po vetëm me shiku, asë tjetër. E qartë, falënderit. Ju përshëndes, gjithat njëra, selam aleikum. Gjithashtu, aleikum, selam. Njëriju që lexon është i mençur, thotë. Po, ama jo se detyrimisht bëhet i mençur të lexu, nga se të lexu bëhet i dishëm, po pse e din se rrugë për të arritë deri te dituria është leximi, atëherë kjo është mençuria e tij. Po, pajtohet. Pyetja e tij është haram të mbajmë lepuj? E jo, nuk është haram. Mbajtja e kafshëve shtëpiake nuk është haram, me kusht që ato të mbahen dhe të sigurohen ato kushtet për jetesë, të ushqehen, të rregullohet vendi e kështu me radhë, nuk është haram të mbahen. Ndërsa nëse mbahen e nuk ushqehen, atëherë është haram. Vizita e kishës vetëm po nëse është prej kurreshtjes edhe pa ndonjë nuk ka ndonjë problem. Në qartë. A kemi telefonat tani? Alo? Alo? Është apo jo dëgjuesi në linje? Jo. E lexoj një pyetje, kam një breng, thotë se një i afërm ka dasëm, si të shkoj aty sepse ka muzikë e kam problem këtë punë. Po, nëse nuk të shkohet, mos shko. Po kjo nuk është pengesë që me shku ti para se të filloj dasma ose para se të filloj muzika derisa ajo ty të pengon, me shku më herët mja bo për hajrë dasmën. Nëse e ke tradit ose është tradit, po mendoj të një masë e madhe është me shku edhe mja qu ndo një peshqesh ose dhurat për dasmë, me shku mja qu edhe ato, është kam para dasmës, i thu u trashikofshin, isha dhe ka njetë gjatë të lumë, të në Allah i bekoft edhe hecë rrugëve tua. Qartë. E me presin telefonuasin, alo? Selam aleikum. Aleikum selam, kush është njëri i mençur për ty? Njëri i mençur për mua është një hoshti e kanë avdijo. Mashallah. Po, vizitet e këti njëri ju. Bashën dhe sa me po pytje për hoxalar. Po? Për hoxalar të esodit, cilët në gjami vind fundit, po mungojnë shumë, po mundohen me na stegu Koranin e atidhën e pegamerit të rizelam vetëm me një hytve, ka 20 minuta, e kështu me rrallë. Qëpar hoxalar e në përsa kam përgjithsi për Allahut nesër, që e kanë marrë një emision edhe së të krynë që është duhet. Që kjo është e para, pa. Një pytje tjetër është, a është hasë fisku me majtë lumë, a me fisku me orë të tëra. Êshtë e pa qartë, edhe njerë të lutëm? Me fishklu shumë, fishklu. Me majtë lumë, anë shpia dhe vetëm me fishklu, a është haram. Mirë. A po në kuptas? Po. Edhe së tjetër është, haram i hangër vezet e pasve, që po ingjirosin pashka, që pja japin muslimander ata pihajnë, a është haram. Faleminderit. Selam aleikum, Allah i shpër. Aleikum, selam. Hoq, kush ishte kjo shikues? E vogaritë se jeni ju, a njëri me i menqër. Po, nuk po më njifka, se me më pas një oftë mirë, nuk kështë thonë kështu për mu. Cka është puna, hoxalla është sotit? Allah i nderovë gjitha ata që kanë mendim të mirë për neve. Nuk ishte i knaqur me disa hoxhallar, thotë vinë po pak jo, me onesë. Un jam vetë hoxh, nuk jam i knaqur me vetë vetën. Edhe kretë që ka do të themë këtë temë,
Po mendoj, po ja adresoj vetë vetës. Po përfshin edhe vetën. Jo, po e përfshi. Vetës, veç vetës po i flas, as kujt tjetër. Kështu që s'po du me lën as minimumin e hapësirës që kolegët e mi me ndi vetën keq për i fjalëve të mia. Edhe po filloj prej asaj që tha cila është përgjegjësia e hoxhës. Përgjegjësia e hoxhës është shumë e madhe. E përmenda Kalim Thibujar hadithin që është paralajmërim i rrezikshëm që e ka po pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem për tre personat me të cilët do të ndizet zjarri. E një prej tyre është ai i cili e ka kërkuar diturinë dhe ka lexuar në emër të Allahut. Pretendimi i tij ka qenë se është në emër të Allahut, ndërsa realiteti pas ka qenë diçka tjetër. Të jesh hoxh thirrës në rrugën e Allahut, komentues i fjalëve të Allahut, tregues edhe udhëzues i njerëzimit ka hemira dhe e mbar, është privilegj, është nder shumë i madh. Edhe me këtë njeriu fiton shumë, por njëkohësisht është edhe përgjegjësi e madhe që nëse njeriu nuk është i sinqertë, do thonë me Allah nuk e ka rregullu këtë punë që shdohet. Pastaj nuk është i përkushtum, nuk e jep hakun punës që shdohet, mundet me pas probleme shumë serioze. Te kjo, unë nuk po du tash fjalët e mia me u bo shkak që xhamati me u hyp në qafë hoxhallarve, për shkak se jeta është bo shumë dinamike edhe, po mendoj, ekziston një doze arsyes që hoxhallarët nga njëherë mungojnë në namaze, do thonë edhe unë vetë mungoj se për me arë sonte me mbajt këtë emision mu ka dasht me elan edhe akshamin edhe jacin, do thonë në gjematin tim nuk kam qenë prezent sat. Po kam shpresë që gjemati kanë konsiderat për këtë punë, se kam shku prapë me bo një punë e cilat lidhët me profesionin, me misionin, me dëthyrën time si hoqë. Andaj nëse hoqë është dikun në teren duke bo punë të hajrit edhe duke kry punë shërbime fetare, mundet me qenë edhe për cilje e gjenazës, varim, shkumjen të pame, shkumje për të mbajt një ligjerat dikon, unë konsideroj se është e nevojshme që gjematit kënë konsiderat. Po kjo prap nuk e amniston hoxën, nuk më amniston mu që me qenë në maksimumi për kushtum ndaj detyrës time. Qartë. Fishkëllima, plumba, po, thot... me mbajt pluma, thash edhe pak ma herat, me mbajt, dhe në thot, nuk ka problem. Fishkëllima e tepërt nuk është gjë e mirë gjithsesi, për arsye se e qet njeriu prej seriozitetit, e qet prej asaj, dhe më thonë, të balansumas. Kemi telefonat, alo? Urna, në... Alo, selamun aleikum. Aleikum, selam. A ka më të simë që uqës? Po. Dhe shta me vetë nëse një baba i një vajzës des, dhe më thonë, lajnë e pregatisë në gjenosën, a guzon ajo vajza babën e vetë me përqaf apo me puf, dishka kështë? Aja prish avdesin ajo? E qartë. Selam. Aleikum selam, falënderit. Ishte edhe një pyetje e shikues, vezët e pashkëve. Po, unë mendoj se nuk ka problem që të hahen e vezët që të krishterët i bojnë për me rastin e pashkëve dhe i ngjyrosin, edhe mund t'ua bojnë dhurat për shembull fëmijëve të tyre musliman. Nuk ka problem me i hangër, për arsye se ato është e vërtetë se janë përgatitur për festë fetare, por nuk janë bë kurban, është thjesht ushqim. Sikur edhe ëmbëlsira e përgatitur për ndonjë festë fetare, lejohet me e hangër derisa nuk është bë kurban. Kurban do të thonë ndalohet me e hangër qoftë edhe mishin halal, që në esencë është halal, por është thyer në emër dikujt tjetër, jo në emër të Allahut. Do të thonë ekziston dallimin mes kësaj. Qartë. Kujdes babaja bën vajza me përqaf. Po, pa tjetër. Bën, nuk ka kur farë problemi, absolutisht. Qartë, vazhdojmë tutje me një tjetër telefonat. Alo. Selam aleikum, Aulaz. Aleikum, selam, u knaqëm. Për shëndetje për të dytë, Allah ish për blitë. Amin, edhe juve. Një pyetje po ta për hoxhën, për një grut më shumë, është plakë më shumë, dhe më thonë që i ko këgja të rjetë, dhe nuk më tas me lezu, nuk di me lezu. Po edhe në kohë asësi për me mojtë përmenësh, dhe më thonë, surët Kuranit, edhe tash brenga e soj është qysh me folë namaz, a kone farë dispozite për këtë qashtje se. Në qartë, e kuptuam. Falënderit. Ok, selam aleikum. Aleikum, selam. Si përgjigjeni kësaj shikuese? I përgjigjemi me atë që ka thonë Allahu i madhruar, la ju kellifullahu nefsen illa usaha, Allahu nuk e ngarkon, nuk e obligon askend për te i mundësive që ja ka dhanë. Në këtë rast, nuk pëthem se ajo grua, ajo plak të mos falet, mirë po me atë që ka mundet me mbajt mend, qofte edhe me një fjallë Allahu Ekber, let falet. Në këtë rast, ndoshta do t'ishte mirë se dikush prej familjarëve,
në një farë mënyrë mja dhuru kohën e vetë edhe mundin e vetë asaj nane, asaj lokje, që me shku me u falë me te, deri sa ndoshta Allahu e mëshiron edhe mësën, ndoshta për 4-5 ditë, një javë, dy javë, s'ka rëndësi sa, e mësën ndonjë prej lutjeve të Kur'anit. Elhamin me mësu, kulhu Allahun, besoj që i mjaftojnë për me e falë namazin. Për ndryshe, me qka të lejojnë mundësit me atë falët. Qartë, mirë presim një tjetër telefonat, tani, halo. Halo, mirë mbrëma, jemi në rëdhja. Mirë mbrëma. Po? E kom një pytje. Unë e kom 3.000 edhe kena vendos, në të në që një herë me ta uzu për një ko, edhe ku ma sa të lejka për një kot, në ta kundër të zemi. Ala? Po, po, i dëgjojmë. Po. Edhe, nga fojnë që me apu të vlejta, unë nuk kam një traksione, dhe më thonë, jam krejt e pasër, një vjetë nuk unë pasë të gjërit. Ta të me thonë, nuk kanë që regullu, edhe kam gati për më një tjetë, jam e pa pasër. Nuk është të ishtë një traksione, të vëdim që në thonë, po, ty që jam është, a muna, unë e në zonë a mërë, në qitë gjendje, dhe më pasë të ndopin, a ka të traksore, jam krejt e pasër, për një moment, ti gjithka. Po ta shtoj nuk po, që shto po nuk po di a jem ka pojnë gjyna, a nuk e di jem tak shumë dhe, një shako shumë. Mirë, falim derit. Kalovë shumë mirë, po hoqë. Po, sa mujta me kuptu, ka të bëjmë e qërregullimet e ciklit menstrual, dhe në këtë rast motër nderuar, ti bën logari. Dhe më thonë, kur ke pas cikl të regullt, i logaritë që ato ditë, edhe deri sa ki rjedhje, që ato ditë nuk falesh. Pjesën tjetër, falesh edhe nëse ki rjedhje, përshkak se ajo është pastaj përshkak të regullimeve dhe nuk lijet namazin të nësi. Të shojmë, a kemi tjetër telefonuas tani? Alo? Minë brama. Minë brama. A keni pyetje? Po? Mund të ardhe gëllohu që një vjetë e gjysë edhe në nënë e këmë 76 vjeqare. Po. Edhe më dhikët shumë, kanë të nditën. A më të përpëzën diska hudja që mi bo? Po. Qartë, falimderit. Falimderit. Si e këshiloni hudjë? Po, fillimisht, është shumë e natyrshme me mërzia dhe piklimi i nanës për evladin e vetë. Po ju të tjerët që ka jeni afer saj edhe për rreth saj do të me u mundu në maksimum me ngushlu edhe me alehtësu piklimen dhe më thonë ju mundoni që me i fol fjalë të mira, me i fol për Allahun, me i citua jetet Kur'anit, me ja kujtu vlerën e sabrit, me ja kujtu gjenetin që shpresa është e madhe se pasi që të vdesim të gjithë e të rinjallemi, inshallah do të takohemi prapër në gjennet. Me një fjalë me u mundu me gjithë atë pikën ku do të prejkë në mënyrë që piklimi i saj të bëhet maj përbaluashëm, ndërsa unë mendoj se është e pamundu që të shranjoset piklimi nga zemra e prindit për evlatin e vdekur. Qartë. Të shojmë se qëfar pyetje në sjellë telefonuës i Ravës, alo? Halo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. E kom një pyetje për Hoxhën. Hoxhën e kom dyshën afër 100 vjeqe, dhe ajo falet 5 herë në ditë, mirë po namazin e jasis e ka pak probleme prit për shka këtë kohës. Më thonë, nëntë e diçka është shumë vonë për ta, se ajo veç, më thonë, ka probleme pak edhe shëndetësore. A mundët me lirë diqysh se ajo namazin arkëshamit veç e falë, a mundët që të herë me falë edhe namazin e jasis, apo jo? E kuptua. Faleminderit. Natën e mirë. A bën të veproj kështu hoqë? Po, nëse... Po, menoj, sigurisht tash duke u zgjat dita, bëhet problem i jacia, se për ndryshe nuk është problem, gjatë dimrit nuk është problem. Por në situatat këtila, nëse mundet bile një 40 minuta mas akshomit me najtë, nëse mundet me përbalu në dajen, që mos me prit deri në skejt, atëherë e falë qashtu jacin, por nëse e heqë e pa mundën është me prit, atëherë ma mirë është le ta falë bashkë me akshamin, se sa ta lej fare. E qartë është. Shrem, a kemi telefonat tjetër? Kur në anin? Salam aleikum. Aleikum, salam. Ma shpore, përshëndes hojën e ndërumë aty, përshëndes a dhe juve. Përshëndes.
Desha një pyeti mja bo hoqë, se me punoj, po shefi në pomlen me shku me falë gjumon, e pasti bëj pyeti hoqë, sa e kam gjuna unë që s'pëshkoja, apo që shme ragun të më dëmonë. Mirë, e qartë. Po hoqë? Po, sigurisht që gjunahe është i shefit që s'tlen me shku me falë gjumon, po gjunahe ti nuk të liran ty për i përgjithsis nëse ki mundësi me i bo vetës zgjidhje. E tash që ishë bëhet zgjidhja, ose me komuniku me te, mi jamush menën që me falë gjumon, ose me kërku me ndru vendin e punës, ose fundja, lutë e Allah, në thujë Allah, unë e du me falë gjumon, edhe du me i gjithë një zgjidhje problemet tim, po ja që sështë në dorën time, ma mundësot ti. Edhe nëse Allah u shetë të ti sinceritet, që nuk dyshoj se e ke, atëherë Allah u kamë të të fillu punë ti, inshallah. Vazhdojmë tutje, inkuadrojmë një telefonat tjetër. Alo? Në televizion, në... Po, jeni të inkuadruar, tani. Urnani? Një mama. Një mrama? Jam nga Mitrovica. Po? Punoj në një firmë që vendosëm kurë të varëve në Varreza. Qka vendosëm në Varreza? Kurë të varëve. Kurë të varëve. Po? Edhe shpesh më dohë, gjatë punës më dohët me shkeli në Varreza. Shka ku i pesët gjatë transportit. Ta konë gjëna, si po shkeli në përkatë të Varreza. A qartë. E kuptuam. Falënderit. Ishte një shikues nga Mitrovica. Po. Vëllai i nderuar, ka ardhur ndalesë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë mos shkelni në Varreza dhe mos ulni mbi to. Kështu që të ulesh edhe të shkelesh me qëllim është rreptësisht e ndaluar dhe ti duke pas parasysh se punën e ke shumë, domethënë me vore, rreth voreve kështu me radh, mundo deri në maksimum me qeni kujdesshëm. Për te i, ati maksimumit kujdesit tanë, shpresoj që nuk e nga rkes. Qartë. E cim tutje me një tjetër telefonat. Alo? Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. A ba një pyti hoqës? Po? Burin e kam me lebë që një 5-6 djetë, ama shumë spinalet lenë, zas të mjek jasë kërkon dhe dihava. Një këshil pi hoqës. Lemza, po. Po, hëgjë, kënda një ide? Interesant, Allah i alet soft. Po mu i me marrë me mend, neve, se di ty bujarat, ka bova kimu shumë rallën, bova kimu ndo njerë, 2-3 minuta lemza mos me të ndalë, edhe shqetsim shumë i madhë, subhanallah. Zdi që ka me thonë veç, thamë, Allahu i alet soft. Do të inkuadrojmë nëse kemi edhe një telefonatë. E fundit do tjetë, alo? Alo? Po? Alo? Po ju do gjojnë? Salam aleikum. Aleikum, salam. A vë me avoni për tje hodës? Pa tjetër. A kanë gjuna ata, a që lunë role qëjtonit të katolikët ortodoksit e kështu a kanë gjuna? Qartë, falinderit. Po, me lujtë rolin e shejtanit, gjithsesi është gjuna. Pavarësisht është fjala për ndonjë ta quajmë aktrim ose në jetën e përditshme. Besimtari do të me lujtë rolin e njerit mirë, vetëm. Qoftë në aktrim, apo qoftë në jetën e përditshme. Kjo është misioni. Erdhëm në fund, hoqë. Faleminderit. Faleminderit, o t'i bujer. Të ndruar të rishikues, ka që është e personët e saj përket këti edicionit e emisionit për te i cërimës. Faleminderit që në ndoqët, mirëmbeqë.